Batalioni i këmbësërisë lehtë zhvilloi një stërvitje ushtarake në rajonin e Pikës. Në përfundim, presidenti dhe ministri i mbrojtjes zhvilluan një vizit duke vëzhguar edhe armatimet si dhe forcat që morën pjesë. Në fjalën e tij, ministri Niko Peleshi e vuri theksin te krizat dhe konfliktet ushtarake dhe rreziku prej agresionit rus në Ukrainë. Mjedisi sotëm i sigurisë karakterizohet nga një numër në rritje i kërcënimeve dhe kundërshtarëve të vlerave perëndimore. Agresioni brutal i Rusisë kundër Ukrainës dhe konflikti në lindjen e mesme kanë tronditur rendin të sigurinë globale, duke sjellë nevojën jo vetëm të një reagimit përbashkët nga të gjitha vendet e aleancës, por dhe atë të zhvillimit të kapaciteteve kritike dhe të forcimit të qëndrueshmërisë kombëtare. Shqipëria tashmë nuk do të përqendrohet vetëm në blerjen e dronëve, mbrojtjes kundërajrore dhe armatimeve të reja. Ministri foli edhe për një strategji afatgjatë të mbrojtjes. Ndaj sot kemi një strategji të re të sigurisë kombëtare, e cila do pasohet së shpejti nga strategjia ushtarake dhe plani afatgjatë i zhvillimit të forcave të armatosura dhe Republikës së Shqipërisë. Ky bazament i fortë strategjik na jep një shtysë për të konsoliduar dimensionin operacional dhe taktik, duke vendosur theksin të transformimi i pandërprerë i forcave dhe kapaciteteve tona. Në fjalën e tij, presidenti Begaj theksoi angazhimin e Shqipërisë për ruajtjen e paqes. Si popull historikisht paqedashës, orientimi ynë është paqja dhe siguria. Ndaj sot është me rëndësi jo vetëm solidariteti me vlerat e vendeve të tjera anëtare, por edhe forcimi më teshëm i lidhjeve transatlantike. Stërvitja mbrojtja qëndrueshme 2024 është pjesë e programit trajnues dhe stërvitor vjetor të forcës toksore. Prej 1 nëntori 2023, kjo forcë ka kaluar në strukturën e re organizative, e mirë pajisur me armatim dhe teknik të avancuar, e mirë trajnuar dhe e gatshme të kryejë misionin kushtetues të mbrojtjes së vendit.